Meta nuk dekreton paketën antishpifje. Presidenti Republikës Ilir Meta ka vendosur të mos dekretoj ligjet të konsideruara si paket antishpifje, që synon gjoba dhe deri në mbyllje të portaleve. Kreu i shtetit ka rikthyer ligjin në parlament për rishqyrtim. Sipas Metës, ky ligj shkel parimet themelore kushtetuese të një shteti demokratik, duke nënvizuar se ky ligj shkel të drejtën e lirisë së shprehjes, së shtypit dhe të drejtës së informimit. Meta thot gjithashtu se ligji është në kundërshtim me jurisprudencën e gjykatës kushtetuese si dhe shkel standardet e Konventës Europiane të të drejtave të njeriut.